Mirdita, mirdita gjithë, u kthyem fam, u kthyem në këtë shtun. Mirdita dhe nga mua, mirdita dhe nga Adi, mirdita të gjithë juve që jeni duke pushuar në këtë diell fantastik. Por këtë diell fantastik i shtoj edhe një diell që është dielli i shtunës, që quhet ndryshe, ju flet trupi. Trupi, atë keqe, atë keqe. E këtë javë ma kalove bukur. E kalova bukur fono sepse doja të tentoja për ato që mësove javën që shkoi, fono për flirtin. Aha. Kështu që doja të bëja një flirt diku ande nga plazhi, nga jugu i Shqipërisë. Më të keqe, no. Por këshillat e tua ishin të vlefshme, por nuk gjetën në veprim sepse nuk kisha njerëz të bosh. Nuk gjetë fush veprimi. Nuk fush veprimi. Po, më pëlqen. Dua të them diçka lidhur me gjuhën e trupit kur jemi në plazh. Kur jemi në plazh. Çfarë ndodh kur rastësisht një djalë dhe një vajzë shkëmben në bregun e detit apo diku duke marrë një birë apo duke marrë një pije? Çfarë bëjnë? Menjëherë djali sa shikon në thellësi që po afrohet një femër, fillon dhe mbledh barkun. E thith barkun e mban edhe rrit vëllimin e kuptova, e kuptova. Pra jemi mushkrive. Situata ndërsa vajza, edhe ajo e thith pak barkun, pa vëmë në dukje pjesën e gjinjve. Pavarësisht se nuk njihen njëri me tjetrin, pavarësisht se nuk kanë asnjë qëllim, menjëherë sa po shkëmbejnë njëri tjetrin, lëshojnë të gjithë vënë në vendin e tyre. Bëhet vetë për ato që kanë bark, po? Bëhet të gjithë. Ah, për të gjithë. Ja, ai që s'ka bark. Ndërsa kur jemi të veshur, e tham kur shkëmbejmë me një djalë apo një vajzë, ose një femër me një mashkull në moshë të rritur dhe e pëlqen njëri tjetrin, çfarë ndodh? Çfarë ndodh? Adi ta kam thënë Adi, nuk e di. Do të ngel në klasë. Jam plazh akoma. Menjëherë vajza ose djali lëpin pak buzën. A gjithmonë me lëpirin e buzës. Tak. Dhe në mënyrë të pavullnetshme ata tregojnë që dëshirojnë tjetrin që po kalojnë, që po shkëmbejnë. Simpatizojnë, por megjithatë nuk do të përqendrohemi vetëm tek flirti, se sot ata që flirtuan të shtunën e kaluar do t'i çojmë në date sot anglezi, pra në takimin e parë. Bravo, dhe në takimin tonë të parë është Danko ai që ka përzgjedhur këngën e famshme, pra nga edita 5. Edita 5, pra të pres. Hey, bëhet fjalë për takimin e parë, por më mirë se edita 5 e ka përshkruar se teksti i kësaj këngë vetë edita 5. E dëgjojmë fono? E dëgjojmë. Hey, po flasim për takimin ton të par. Takimin ton të par, mirë gjem. Jepi, go. Kamar zjar studioja. Mirë fono, jemi në plazh, pra gjithmonë. Jemi në plazh. Riformulojmë edhe një herë situatën e para. Pra, ju flet trupi sot ndodhet në plazh për një moment. Dhe ky është emisioni pa politikë brenda. Pa politikë brenda. Ha, të keqen. Çfarë kush i fiton zgjedhjet? Nëse jemi në plazh, jemi në plazh. Tani, a mund të jap një këshill me që jeni në plazh? Patjetër. Zakonisht djemt e bëjnë këtë veprim të gabuar. Kur ulen në shezlon ose në karige ose në diçka që u jep mundësi atyre të shtrihen mirë, hedhin këmb mbi këmb, bëjnë domethënë hedhin këmbën e djathtë zakonisht mbi të majtën, duke nxjerrë në pa ose vënë duart prapa koke, në pa shezlon, po ka vënë duart prapa, po shtrir mirë dhe i tregojnë femrës asetet e tyre maskullore. Më qartë thonë se nuk e kuptoj. Dhe kjo çfarë është aseti? Aseti është syçi të pëcasit. Dhe i tregojnë femrës dhe kjo është mënyra më e keqe për t'ju prezantuar asaj. Pra jemi me rroba banje, mi udhë zonë mi shtyr. Po, zakonisht këtë veprim e bëjnë edhe primatët, majmunët, shimpanzët, kundërshtarëve të tyre, për ta trembur, për t'i treguar se shkon ç'a mashkull ja mundë. Është veprimi më i ulët që mund të bëjë një mashkull në plazh ose edhe në ambiente të brendshme, në ambiente publike. E kuptoj. Kur jemi duke pritur në banka, duke pritur ose jemi në një ambient pune, kujdes djemt mos ta bëjnë kur këtë veprim. Pra, thuaj edhe një herë fono, pra djemt që janë në shezlon, nëse bëjnë këtë veprim, pra, që domethënë këmbën mbi këmbë, duke treguar pjesën e përparme të tyre për të theksuar, shikoj me kë keni të bëni, po, është dhe kërcënim. Dhe nuk është që ti të ndjosh. Nuk është joshje. Nuk është joshje. Kujdes, kujdes çuna sepse jeni larg asaj. Do tani këto më shumë të bëjnë këto meshkujt janë çik arrogant ose një duket vetja e ka vetja e pra që hapen. E bëjnë, mund ta bëjnë pa vedi, por asnjë nuk do të pa vedi se këtu duhet ta rregulloj, ajo bëhet me një qëllim të caktuar.
qartë, qartë. Vazhdojmë aty, vazhdojmë. Tani zbrisim nga flasim fond, sepse duhet të flasim për atë që ne nisëm emisionin. Po, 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 po. Emisioni ditës sonë që po flasim për ditën e parë të takimit. Po. Sepse ka një marrëdhënie. Po, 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 po. Duhet të jetë një shkollë për këtë punë. Duhet takimi i parë. Se njerëzit shkojnë qorrazi në takimin e parë dhe nuk kanë informacione. Shumë konkret je? Un, ignorant. Atë ke qenë. Ignorant. Tani pyetja e parë në takimin e parë fond, është sa afër ose sa larg duhet të qëndrojnë gjatë takimit të parë? Ose flirtit në personin që duam. Aha, dëgjoj. Në qoftë se ne kemi arritur që ta ftojmë, ta çojmë në restorant, vajzën, e tham që duhet të jemi sa më afër. Duhet të jemi afër, do të thënë atë takimin, në qoftë se tryeza është e rrumbullakët, të jemi sa më afër njëri me tjetrin. Në qoftë se është me kënde, duhet të krijohet tek ai këndi që bëhet ajo L-ja e tavolinës, ne do të jemi në afërsi të të lës të në krahun e zemrës. Në krahun, varet nga temi. Por është duhet të jemi sa më afër njëri tjetrit. Nuk do të thënë që t'i afrohemi shumë, domethënë mos kaloj të 30 cm, 40 cm të ngjitemi me tjetrin, por duhet të mos i krijojmë bezdi, duhet të kemi një hapësirën ton, në qoftë se ajo do, të lejon ajo të futesh. Por ti si mashkull nuk do të guxosh të futesh në zonën e saj. A pra, çfarë? Pra, duhen respektuar etapat. Ka një zhvillim. Sigurisht. Sigurisht. Tham, ajo që udhëheq është femra, nuk është mashkulli. Mashkulli në fund do paguaj tavolinën, por themi këtu. Majmun. Faleminderit. Majmun. Mirë fona, dali aty ku është, ku them të mballa. Them, më thuaj. Të them këtu. Më thuaj. Sepse është një pyetje që vjen nga shumë vajza. Po. Takimi i parë kam përgjime se më tepër ato e vuajn, pra se si ta joshin djalin që kam përpara. Pra duhet di fon se çfarë makiazhi duhet bëj një vajzë në takimin e parë. Oh, sa pyetje interesante. Zakonisht vajzat, shkojnë në takimin e tyre të parë me një prekupim të jashtëzakonshëm. Duke filluar që nga lëvizje flokëve, bërë makiazh, bërë syve, bërë që vetllave, një mijë gjëra që bëjnë ato. Mi te boja. Te boja, te lustra. Te boja, te lustra. Tani, duhet të kemi parasysh, vajzat janë nuk janë budallaqe, janë të zgjuara. Duhet të kemi parasysh ndriçimin ku do të jenë ato. Në kë lokal do të jenë? Në qoftë se ato do të vënë ose kanë mbyllur një takim në një lokal i cili ka ndriçim shumë të fortë, nuk u lejohet të bëjnë makiazh të fortë. Imagjino një vajzë të bie në dashuri me një inxhinier ndriçimi. Jo. Sa pra, duhet të bëjnë një makiazh të lehtë. Të lehtë, jo të fortë, me buskuqe të forta, me ngjyra të ndezura, pavarësisht dëshirës që ato mund të kenë, por nuk do të vendos as të errta shumë, po? Të zi që përdorin ca gjëra të blu të thellë, ca kafe, e kuptoj? Por në varësi të ndriçimit, ato duhet të bëjnë dhe makiazhin për atje ku do të vënë. E kuptoj. Pra, ato për vajzat e reja fono që e kanë dhe natyrale aqua sapone të italiane, pra që janë ujë dhe sapun. Po, pse duhet të ngarkohen me grim? Kjo është ideja. Po, nëse e vendosin vajzat sot të kanë komoditetin që të bëjnë makiazh. Po, ne jemi jo shumë. Por ajo që do të thosha, e rëndësishme është kur të vënin takim me goca. Goca. Mos u errësojnë syt parfumet. Mos jeshni parfume goca. Mos pa dijni, mos pa dish pyetje. Nuk thash, ja prit atje se do më ikte nga mendja kjo parfum. Po mirë po thoje. Tani u lye, u lye. Mua vajza. U lye. Po ne kemi zakon, siç e kam dhënë zakon që un lyem vend e pavend sepse më pëlqen aroma parfumit. Po, po, e di. Tani këshilla për parfumin në takimin e parë. A pra, aty, se aty dolëm në të njëjtën pikë, dolëm. Bravo. Pra, mos përdorni parfume me aromë të fuqishme, të fortë. Këshillohet nga ekspertët, nga psikologët, të mos vini fare. Aromë gurkali, për shembull. Jo, po me aromë qepe. Nuk duhet të vini fare. Sepse duhet që të ndjeni erën e njëri tjetrit. Ah, sa bukur. Erën e personit që ju donit. Sepse është kimia ajo që u lidh, sepse në të shumtën e rasteve, në të shumtën e kohësh, nuk do të keni parfum gjatë jetës nëse ju do të jeni partneri i saj. Interesant. Në qoftë se ju e prishni ose doni që ta mbani atë parfum, aty ka mundësi ti fiksohet në tru ajo erë dhe gjithmonë ajo përfituron me atë erë. Ku dëgjon, po sfathe emra parfumesh të shtrenjtë. Pra nuk duhet, e thën shkurt, nuk duhet të përdorni parfum në çastin që ju shkoni. E dëgjuat vajza. Goca, në rregull goca. Se sipas fonit dhe sipas këshillave të fonit, aroma e mirë e parfumit është aroma e trupit që lëshon vetëm mashkull. E dyta, vazhdojmë një tjetër. Tjetër. Do keni kujdes me gojën, vajza. Dhëmbët duhet të jenë të pastër, të larë, mundësisht të mos bjerë era goje.
në takim. As djem të as vajzë. E kuptoj. Kjo është një nga pikat duket për të qeshur kjo, por as nuk duhet të ketë aromë. Lavash gojët. Lavash me gjitha mundësitë duhura. Është. Ah, një gjë tjetër që do harojë, më mirë që më kujtua, janë thonjt. Të prerthi. Djemt duhet patjetër të kenë thonjt të pastër, të prerë. Kemi pas prerë ti kur? Ore, prit nuk e di me transh, vëdi. Jo, në shkollë ne prisim me vonë. Patjetër, patjetër. Po, sepse është nuk është e bukur që djemt të kenë thonjt të gjatë, sepse tani kanë filluar dhe i lyhen dhe djemt, nuk po them, por vajzat i kanë më të dukshme, më i bëjnë më shumë izmet të themi gishtave, por djem duhet i kenë të pastë. Është pak kontradiktore fonos, se Edi Rama tashmërinë e parë ka pas me thojë paprerë. Nuk e di, nuk e kam njohur, s'më intereson, Edi, më intereson jo, është historia e pastë, siç e di. Dango, kemi kohë akoma për të dëgjuar një këngë? Kemi dhe pak. Atëherë po shkojmë në një tjetër. Jep. Duhet kemi parasysh që në takimin ton duhet të kemi problem edhe zërin që do të përdorim në takim. Toni i zërit me vajzën dhe ajo me djalin. Në qoftë se një vajzë nga natyra e saj është e plotë energjike dhe është me një zë të plotë, e kolmen. Po flasim zërin, djalë. Kolmen zë. Flasim për decibelët të saj të zërit. Duhet që dhe djali të vinë atë nivel zëri. E kuptoj. Nuk është e hijshme ose nuk është e bukur që vajza të jetë me një nivel të ulët zëri dhe ai të jetë duke bërtitur këtu lart. Duhet të kenë të barazojnë sa të jetë mundur nivelin e zërit. Regjistrin e zërit. Pra i bie që të shkojmë me pentagram në takimin e parë, pentagram në muzikë. Do flasim pas këngës që na ka zgjedhur DJ-u i talentuar. Dango, të duam shumë kënga radhës. Dango e di vetëm. Flames, David Guetta, Sia, nuk e di një fsi anti. Sia, nuk e di. Çuna mashkull, nuk e di. Ti që zgjoc. Mim shaka. Vajza Kozmajt. U rikthyen vonë. Jemi në emision me trupi, kështu që ne do të vazhdojmë drejt edhe pa kohë rreshket, kështu që Po, shpejt. Thonë, kështu që le ta nisim me pyetjen që unë kam ngjitur pak fiksim. Po flasim për takimin e parë, gjuhë dashur, kudo që janë, makina, në plazh, në rrënë, në mal. Po flasim për takimin e parë. Po në takimin e parë, ku duhet t'i ngulim sytë, sa përgjithë ta them kështu, jo të vështrojmë. Ku t'i ngulim sytë, mashkulli vajzës ose e kundërta? Atëre. Ti tin pjesë. Atëre. Sa më shumë ta shikojmë tjetrin në sy, aq më shumë rezultat pozitiv do të kemi. Domethënë, e kam thënë edhe një herë më parë në disa emision përpara. Në qoftë se ne do të vinim një vi imagjinare midis dy syve tan, qartë? Dhe do menim dy skajet e syve. Dhe do i çonim drejt gojës son. Formoni tre këndësh me bazë lart e syt. Qartë? Ky është tre këndësh që ne duhet të përqendrohemi jashtëzakonisht kur flasim me dikë që duam ta joshim dhe ta shikojmë. Dhe kur jemi dashamis, këtë tre këndë që kryojmë. Nuk është e bukur që unë të flas apo ajo të flas dhe ti kemë të sytë në tavan apo të shikoj gotën apo të shikoj gjërat e tjera aty rrotull. Pra duhet një vëmendje e jashtëzakonshme. Dhe ka një çudi tjetër shumë e shkurtë që duhet të them, është se në këto zyra, të cilat bëjnë zyrat martesore, përdorin një gjë të bukur. Çi thon? I thon që shikoje atë vajzën që do ta takosh tani ose atë djalin që do ta takosh, se ai ka bërë një aksident para pak kohësh dhe ka një defekt të syri i djath, ashtu i thon dhe vajzës, po shikoje në sy atë, domethënë shikoje dhe gjatë gjithë takimit ai ka mendjen dhe ajo ka mendjen që të shikoje atë defekt, gjë që nuk e ka. E kuptoj. Ose foli pak më shumë, pak me zë pak më të lartë, që të se nuk dëgjon. Pra fono, kjo është tabela, kjo është 10-ta e tabelës, po them. 10-ta e tabelës. Aty duhet të qellosh, pra këtë shikim, aty duhet të trkënçi që sapo tham. Tam, tekst jes fund tabele. Okej, tani do dalë te pjesa tjetër që kanë shumë merak vajzat fono. Çfarë kanë vajzat merak, more? Kur kanë takimin e parë, di, kthehet të përmbys dollapi rrobave. Po vem blenjë të tjera thuaj. Tani do të flasim për veshjen. Ah, për veshjen e tyre. Pra si duhet shkojnë vajzat, si duhet vishen në takimin e parë fono? Atëherë në takimin e parë vajzat duhet të kenë parasysh të mos vishen me të zeza. Me të bardha. Pra, mos të veshin rroba të zeza. Këshillohen ngjyrat e qelta, por sidomos e kuqja. Dominon në këtë. Po. E kuqja është më e këshillueshme nga të gjitha ngjyrat. Edhe si është ajo? E kuqja do fitoj. Apo i korrekt tu ti. Dhe pra, nuk është e këshillueshme një ngjyrë e zezë. Ngjyra e zezë do t'i përdorim, por kthehemi te meshkujt. Te meshkujt.
nuk këshillohet që një mashkull në takimin e tij të parë, pavarësisht se mund i pëlqejnë kostumet, të vishet me kostum boy kaf. Jo, mri ignorant. A, ashtu duket i vort. Është ignorant. Po lezë si vishet. Me kostumin kaf të shkim takim të parë. Ka të tillë, ka të telefonon? Si s'ka? Ka të tillë. Ka. E dëgjuat ju, ti që jete në rruga që bëj profil tani. Sigurisht në takimin e parë vajzave do të themi që nuk duhet të vishen me kostumet klasike, siç mund të kërkohet në një vend pune ose në një bank ose diku tjetër, me xhaketa, me funde, por të jenë pak më sportive ose me fustan, por asnjëherë me fustan me dekolte të hapur shumë provokuese. Normal. Po të kenë diçka të ruajë një raport, sepse dalin ti pare të tjera në fakt. Ke hapur kutinë e Pandorës ashtu. Me gjithë Pandorën bashkë. Duhet kemi parasysh atë që duhet të joshim edhe në takimin tonë të parë, se nuk ndaloj të flirti. Joshja do të jetë për herë gjatë gjithë jetës, po të jetë mundësisht. Po të kenë mundësi gratë dhe ato që janë joshjet më të mëdha në jetë, janë ato gratë të cilët dinë të joshin mashkullin e tyre gjatë gjithë kohës. Dhe nëse arrin ta bëjnë këtë, mashkullin do ta kenë për herë me vete. Pra për një marrëdhënie që të vazhdojnë kohë. Po. Vazhdojnë me këtë situatë. Po. Baba sabu. Po për bizhuri të fund, çfarë kemi në informacion? Bizhuri. Atëherë. Do të përdoren. Atëherë. Një varse e holl do të ishte e këshillueshme. Një varse e holl. Një varse e holl me një diçka të vogël. Jo kavo. Jo kavo dhe nuk bëhet fjalë për nga këto pasareles. Po kështu dhe të meshkujt, ëh? Nuk do nxjerrin nga sirtarët e tyre asetin e varseve të trasha, t'i vënë në duar, në qafë, ose nuk e di, të nxjerrin sa më shumë në pa tatuazhet e tyre të fuqishme. Më thënë, ata le të vishen sportivë, nëse ka natyrë sportive. E kuptoj. Por nuk këshillohet që një njeri i cili të vejnë me kostum. Me kostum, thonë? Me kostum të mos vej, me kostum ose me kravat në takimin e ti të parë, në qofë se nuk është natyre ti. Nuk është natyre ti, pra. Nëse është natyre ti, le të mbaj. Mirë, po flasim për këto djemë ose vajza që mbajnë në varse floriri edhe byzyrim floriri. Le të mbajnë, nuk të mbajnë. Por mos të kalohet masa, mos të vjenë të rënduara. Jo është gjendari. Pra, ato kanë bukurinë e tyre, por duhet gjithmonë një masë. Tani se cila është masa, ato e dinë vetë, por po u kalua masa, sepse duhet vëmendje do të shpërqendrohet dhe do shkojë tek ato. Ashtu siç rekomandohet, kam një gjë që nuk rekomandohet që folësit e lajmeve në televizion të kenë varse. Ja. Të kenë varse ose të mbajnë orë. Sepse kulvizin sytë njerëzve shkojnë atje tek ajo që ndriçon. Pra, duhet të jetë e vëmendja të jetë përqendruar tek folsat dhe fjalat që e thot. Pra, sa më pak bizhuterit edhe te folsat e lajmeve, edhe te misioneve televizive, ata që bëjnë moderator. Nga jeta ime personale unë kam ardhur deri këtu faktikisht. Bravo. I mësova të gjitha. Bravo. Tani duhet të dalte ajo pyetje që unë deri këtu më ka lënë profesori të shkruar. Por do ma shpjegosh ti. A duhet të prekemi fon në takimin e parë? A duhet të prekemi? Dëgjoj. Ali ti e ke shumë provokuese këtë. Në qoftë se ajo do që ta prekësh, do ta prekësh. Në qoftë se ajo nuk do që ta prekësh, mos e prek. Ajo nuk do ta prek. Don touch i themin në lor. Ajo nuk do ta prek, po unë do ta prek. Ajo. Atëra i ke bër gropën vetes. Ke bër gropën vetes. E ke bër gropën vetes, le si çketi ndërmend. Mos serioz. Jo, më serioz jemi. Në asnjë takim aty, pavarësisht se çfarë ke menduar ti në takimin e parë me femrën, që në fund në finale të asaj do të shkosh diku. Vetëm femra e di nëse do të shkoj. Ti nuk e di. Ki e mendjen, mos bëj budallëqe siç ke bër gjithë jetën dhe më ngelen de. Siç është edhe shpreha, rruga e shkurtër të nxirr gjatë. Adi, ti e viktimin, pra ne ju kryua kjo emision vetëm për ty, Adi. Viktime rrugëve. Ke qenë problem me e gjithë kompanisë e Top Albania Radios. Po, vetë kjo emision për ty, Adi. Dhe po përfitojnë të tjerët. Tani, fon, kur duhet të bëjmë lëvizjen e parë, sa kemë vjen kështu. Kur duhet të bëjmë lëvizjen e parë drejt femrës, apo duhet të bëj ajo drejt mashkullit? Ajo duhet ta bëj lëvizjen e parë kur ajo e ndjen të nevojshme ta kryej atë lëvizje. Të thash dhe njëherë, ta thash dhe pak më parë, që duhet të më njëherë që ti të shikosh, ti mund ta afrosh dorën, mund ta prekësh te dora, por në qoftë se ajo e tërheq, nuk duhet ta bësh më. Lexoje mirë pra i dashur mashkull. Po, asnjëherë mos ju afro me këmbët tua të ndyta. Të shkosh drejt saj. Ajo vet afrohet, mos bëni gabime, ruajuni
ruajn. Do thua shti ajo mund tjetë e turshme dhe nuk guxon. E kuptoj. Mos shpesher flet në ndërgjegje po në këtë rast. Jo, duhet të presësh takimin e dytë ose të tretë, mos nxitoni, mos nxitoni. Takime e tretë. Takime. Prandaj e kanë nisur kështu ti. Po, to takimet edhe kanë kosto funon, vjen keq tani. Kështu që do t'i bim shkurt. Do t'i bim shkurt, ha? Jo, pesë takime për. Jo. Se jo, duhet kemi një gjë, ha? Ta them edhe një gjë të vogël mes me që jemi këtë takim, jemi te tavolina. Duhet të keni parasysh të mos kini bariera mes jush. Çflas. Gota, buk, blok betoni. Jo. Ose gjëra të ndryshme që ka tavolina, vazolulesh, budalliqe të tilla, i largoni që të keni hapësirë mes jush. Mos mbani këto brenda fushës suaj, por i largoni që të keni një hapësirë sa më të gjerë dhe të krijohet të prishen ato bariera dhe të afrohen sa më shumë njëri tjetrit. Ne kemi kaq shpejt folur, ne dëgjojmë këngë speed thuat nga Billy Idol. Çfarë thua, mor filloi kjo? Bosh një çup që kërkon. Jepi. Ndriçon studio këtu sepse kanë ardhur gocat e një këngë për ty. Se një këngë ja. Përshëndetje. Faleminderit. Po serioz para ku apo botin të interesuara për? Ja, që të marrim stafetën ne. Jo, për të interesurat për ato që po thot foni për takimin e parë. Po patjetër, po dëgjoja me shumë në vëmendje, ndërkohë foni i tha që dy goca kanë prerë damarët, nuk jemi ne ato. Dhe do vazhdojnë të presin damarët sot ditë vetëm duke dëgjuar emision, duke zbatuar rregullat e ato këshillat që japim ne për takimet e tyre të para. Jemi në fund emisionit, dy minuta fundit fono me që janë vetë. Shpejt. Duhet një person i tretë takim në takimin e parë, sa vjen loj fjalës. Të jo. Mund të jetë një person i tretë në tavolinë. Mund të jetë. Po pastaj një tre këndësh. Të lutem, në takim mund të jetë ai, mund të jetë ai që ka ndryrur apo ajo që ka ndryrur për shoqen? A, kuptoj. Ajo që ka sjellë që e ka nxjerr, domethënë karremi? Nuni duhet të jetë tavolinë, por mund mos jetë. Po kjo është për t'i dhënë fuqi, për t'i dhënë besim shoqes, mund ta ketë në takimin e parë, por takimin e dytë i thua të keqen vllajt, të keqen motra, ti kalon nga rroga e drurit. Po pastaj shoqja vendos. Po. S'bënte ai çuni. Por duhet kemi parasysh, duhet kemi një gjë. Në takimin ton të parë, duhet të kemi kujdes mos të tregojmë defektet tona. Okej, mos tregojmë dobësi. Jo dobësit, defektet. Dobësit mund të tregosh që kam. Ai shikon defektet. A dashkë muhabeti? Ka dhe defektet brendshme. Ka dhe defektet e brendshme që nuk i tregon ose nuk është e përshtatshme. Mirë, njerëzit nuk janë të prirur të tregojnë defektet, dhe sidomos në takim të parë. Por mos i tregoni. Tani ajo në të dytën e tretën është tjetër problem, por në të parin mos i tregoni, por duhet jeni të sinqert në takimin që shkoni, duhet i thoni qëllimin pse keni ardhur. Tani ajo që vëmë në gjithë historisë së takimit të parë, pra, ajo që do të. Ha, të keqen. Tani kush paguon fund fare në takimin e parë? Kush paguon? Kjo është më e rëndësishme. Në takimin e parë më e këshillueshmi. Do të lidhja apo jo? Mirë, është e mira është të paguaj djalë sepse zakonisht nuk e mira. Por për mua nuk jam dakord që gjithmonë të paguaj djalë, për këtë nuk ndakor, jo, sepse po, mund të paguaj edhe femra, ama në takimin e parë mendoj që më e logjishme është të paguaj djali. Dgjë. Mirë, e vlerësoj mendimin tuaj, por ai ose ajo që duhet të paguaj faturën është mashkulli. Ja, u fa. Dhe jo për gjë, jo për gjë. Po si fjalë ajo që duhet ta paguaj është mashkulli. Jo, ajo që duhet ta paguaj është mirë ta paguante ajo, po kur por ai duhet marr borxh dikut, duhet ta paguaj ai. Për shumë arsye, duhet tregohet shumë kavalier në takimin e parë dhe në takimet e para duhet tregohet kavalier që të bëj dhe dhurata dhe shumë gjëra të tjera, sepse femrat kanë dëshirë të madhe që të bëjnë dhurata, të joshen dhe duan ta kenë mashkullin kavalier duke besuar se ai gjithë jetën do t'i jep bëj dhurata, por kjo nuk ka për të ndodhur. Vazdojmë okay, me vajzat. Mbaruam për sot fono, këtë shtun pra do të. Iku te kjo. Shumës tjetër, ja lem sa vjetën vajzave, Klodiana Zaksenjes, një këngë për ty. Një këngë për ty pas pak. Mirë, sukses në emision. Faleminderit. Sukses.